Pas e Turgjia kritikoj Shqiprim për votën në abstenim, shtetet e bashkuarat të Amerikës kam përshëndetur votën e Shqipris në organizatën e kombeve të bashkuara mbi rezolutën për Palestinën. Këtë mesajë ka për cilë drejtori për qështet e Europës qëndrore në Departamentin e Shtetit të Shteteve të Bashkuarat të Amerikës, Jonathan Moore, i cili është takuar gjatë pas ditës të sëmërkurës me Kreministrin Sali Berisha. Ndër të tjera, Jonathan Moore ka falenderuar kryeministrin Sali Berisha për kontributin mbi vendosjen e demokracisë në vendet në nevojë, fal kontributit në luftën kundër terrorizmit në misionet ushtarake në mbar botën ku Shqipëria po merr pjesë. Gjithashtu Moore ka vlerësuar rolin e Shqipërisë për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit në rajon. Nga ana e tij, kryeministri Berisha e siguroi zotin Moore se Shqipëria do të vazhdojë të jetë faktor paqe dhe stabiliteti në rajonin tonë. A e theksoj se progresi dhe forcimi të drejtave të shqiptarve në rajon është vetëse në të mirën e stabilitetit dhe pachet së ti. Gjithashtu kryeministri Berisha pasi i shprehu angazhimin e palokundur të qeverisë në procesin e integrimit të Shqipërisë në BE, bëri një rezume të shkurtë të, të zhvillimeve politike në vend. Duke vlerësuar zhbllokimin e procesit politik dhe miratimin e ligjeve me shumicë të cilësuar, ndër të tjera kodin zgjedhor dhe ndryshimin e kushtetutës për imunitetet, kryeministri Berisha nuk hezitoi të shprehë qartjen për vendimin e liderit të opozitës për bllokimin e paarsyeshëm të tre ligjeve të kërkuara nga Komisioni Evropian tre ligjet kyç të cilësuara në rrugën drejt marrjes së statusit të kandidatit për Shqipërinë.